e në shumë të veçanta. Ushqimi në to mund të zihet pa vaj, ujë e krip. E sigurisht e dini për cilat emë bëhet fjalë. Produktet e cepterit kanë lëndësuar krejt botën. Janë është një prodhim i standardit dhe kualitetit shumë të naltë, sidomos prodhimet e embe të cilat prodhohen në Itali, ku përgatitja e ushqimit mund të bëhet pa ujë, pa krip, pa vaj. E me shpenzime minimale të energjisë elektrike. Produktet kryesore apo embë që janë prodhim nga çeliku, kanë garancion të përjetshëm. Po ashtu është programi elektroaparateve, është programi kozmetikës, është programi porcelanit, cilat i kanë afatet apo i kanë garancionet më të shkurtra. Këto dizajne të bukura, të thjeshta e shumë elegante bëjnë edhe dekorimin përfundimtar të shtëpisë tuaj. Si primare, gjithmonë ju preferojmë enët, dhe enët e në ato të cilat i kanë apo kanë kërkesë më të madhe në shtëpitë e tyre. Ja dhe disa opsione. Gjitha vendose në një plak. Të cila zihet, do të thonë, produkti për mes avullit që zihet për funi. Më ndoj kemi kompletin tjetër që është. Kanë që ndryshmëri edhe këta. Kurse sistemi tjetër, ambe tjera është edhe kjo. I cilë e ka njëtjen sistem zirjes. E aparati multifunksional jep përparësi për njerëzit që vuajnë nga alergji të ndryshme. Një aparat ky me opsione të shumta. Po, produkti më i ri që është tash është produkti që quhet Tutoluxo, është një aparat multifunksional që është për mirëmbajtje të shtëpisë apo të ambienteve të ndryshme.